I përshëndesë të ndërmiqtë të Golden Motion, jemi live në videon e 12, aty ku do të jemi live në UEFA Europa League. Jemi me gjysmëfinalen e parë, gjysmëfinalen e parë në Recevoni Super Ndeshje. Në Old Trafford do të luhet ndeshja mes Manchester United dhe Romës, një ndeshje vetë shumë e fortë mes të dyja ekipeve. Është ndeshja e 8 të dyja skuadrave, një ndeshje vetë shumë interesante, ka regjistruar 5 fitore për Manchester United, një barazim dhe një fitore për Romën. Fitoria fundi Manchester United ka qenë në vitin 2014, 26 korrik 3-2 kundër Romës, ishte një ndeshje thjesht për International Champions Cup, ishte një turne miqësor ku merrni pjesë, ku marr pjesë shumë ekipe. Vitin e kaluar nuk u zhvillua për shkak të pandemisë së koronavirusit, tundë te Manchester United, ndërkohë që Roma era fundit që ka fituar për Manchester United ka qenë pikërisht në ndeshjen e parë. Një fitore 2-1 në Olimpico të Romës. Kujtojmë ta desh në për Romë Vucinic, dhe që Rooney ka shërnoj golin për Manchester United. Një desh vetë të shumë interesante. Atë ku fitore më e theva Manchester United për barë Romës, ka qënë fitoria në 10 për 2007-ës, fitore 7-1, një umbi shumë e thellë dhe rezultat për gjithëm 3-8-3 për ekipin e Manchester United. Kush do të dalë fitues? Në Old Trafford, pas një javë të 8 sfida aktimit në Olimpico të Romës. Manchester United në një moment, mund të themi të mirë, por unë dalë nga Leeds United në ndeshën e fundit 0-0. Manchester United do korë ditë në vendin e dytë në kodit 67 pikëve 10 pikë larë Manchester City, dhe ku që Roma vjen pas fitores 3-2, vjen pas sumis 3-2 me Kaljerin. Carles Perez dhe Federico Fazio realizuan gola për Romën. Rivem fundor për skuadrën e Romës, Olsen në shtëport, por me qërë pjesë e Vertoni do të zëndësojnë me Paul Lopezin. Të më zotim, goditja Marcial, lëdhe e pretë, Paul Lopez. E Toni Marcial është dëmtuar, do të zëndësojnë këtë lëtarë me Edinson Cavani. Super talent, Alexis Sanchez është pjesë e Interit, do të zëndësojnë këtë lëtarë me Mason Greenwood, Hugo Fred, më pas është Cavani. Brapa. Shumë brapa. Marcus Rojo do ta është aguar me kënga Manchester, do ta zëndësoj me Maguire, nga Bolin de Love, do ku ka një pozicion ashtu e. Shik është pjesë e Leipzig, do ta zëndësoj këtë lojtar me Henrik Mkhitaryan. Te këto përshon Pogba. Fred. I godita Fred, jashtë. Minuta 7, Fred tenton, por nuk gjen portën e Paul Lopezit. Minuta të mija për Manchester United që diet shumë minusa rënë e vetë. Një gapi më falë me volumin. Dzeko. Më ci për Roma, topit i vjen nga Van Bissaka. Rivën janë sore. Për o të isha me konga Roma, do të zëndësën këtë ta me Mkhitaryan, dhe ko Dzeko, topi fort, Lindelof, e lagon suedezi. Ti të mëtësi, Mkhitaryan, vje pasim dhe ko mëtësime të mirë, shojnë goditje, 0-1 Roma, 0-1 Roma, më në të mbëdhjet, që nën, De Rossi, e ka në futbolin, do të zëndësën me Gjora Vertu, 0-1 Roma, Bevasi në Old Trafford, Mendosh Roma kryon rastin e parë dhe minjë shënon me vere tun. Fantastik francesi dhe shkon Manchester United-in. Cavani, sa keq godet. Jo që nuk e qiti portë, por as që u afrua sajt. Paul Lopez. Van Bissaka, vjen topi për Cavani. Florenci është pjesë e Paris Saint-Germain, do të zëndësën këtë rritarë. Bruno Perez. Florenzi do të zëndësoj me Davide Santone. Peregrini të ushtë aty, Dzeko, Dzeko, parabla. Nuk ka rindo të ndëshkoj De Gea, e din Dzeko pran golit. Rashford. Godet Rashford mbi portën e Paul Lopezit. Vendosh miq që në serinë A, Fonseca aktivizon Borja Majorali në sulm, ndërkohë që
Në Europa League aktivizon Dzekon, që mu themi është letari më i rrezikshëm i Romës, goleadori i Romës, dihet është Edin Dzeko, doko që is, në Serie A është Majoral. Lindelof, Rashford, Rashford, goditja, Pellegrini devion, Santon, nuk ka ku pasoj, po kalimi aftë mi italianet, Dzeko, Dzeko dhe Lindelof, mund si për Romën, Dzeko, vjen pasim doko, një sakt për Kitariane, Dzeko, Kitariane, do më të cipë Kitarian për para zonës, Kitarian, Lindelof, Fantastik Suedesi, devion në godit e këndi. Dhe këto pishkon Kitarian, vje krosimi latë të zonë, të goditja, De Gea, qëfar pritja dëron, David De Gea, vje krosimi Gjekos dhe, De Gea, mrekullin ka bërë. Mu themi mrekullin ka bërë David De Gea, Manuel Lasso është pjesë Napoli, do të zonë të smutar me Chris Smalling, një ish i Manchester United, Chris Smalling. Facio. Topi i gjatë për Bruno Perez. Ka gabuar Greenwood. Gol dhe Greenwood jashtë. Pran golit. Mason Greenwood. Pran golit. Manchester United. Dhe kur Roma. Në kampionat. Është në. Vedin në 7. Në kodë 55 pikve. Për momentin është në UEFA Conference League. Kompeticioni që. Pritet të jetë në sezonin e arshëm dhe finalen me Doni do tjetë në Air Albania në vendin ton për par. Do tjetë një final në vendin ton dhe kur e këtë thoni UEFA Conference League kompeticion një par. Roma për momentin është një nga ekipet që do marrë pjesë. Me guajë godet keq. Godet keq. Anglezi rritar që ka lujt më shumë në të Manchester United është Harry Maguire. Në ku kujtojmë mi që golet në motion, që kjo është video 2 të Manchester United, që përcjent duko është edhe video e parë për video 2 për Romës, përse kemi transportu me Ajaxin, duko Manchester United kemi transportu me Granadën. Facio! Pasimi! Kolarov është pjesë i Interit, duko qarë që do të agot, përse nuk ka shnuar gol dhe nuk është aktivizuar shumë. Shënë të mundësimi aftë mirë. Vjelusimin atë zonë atje. Nuk e dhe do të Pedro Rodriguez. Cavani. Rashford. Mundësimi për Manchester United. Rashford. Godit. Ja. Pasaj Fred. Faci ndalë. Ja kon Vertu. Pedro Rodriguez. Vertu kërkon topi. Mjaftë mirë. Vertu dhe show. Vjen pasim dhe ko. Kitarian. Kitarian. Godit. Ja. De Gea. Bë mrekullin. Dhe pasaj Ragon Van Bissaka. Buge top, joj, sak për Pogba, puno perës dhe këtu për në miqë pjesa parë, zërme i për Romën, vjen goli nga Jordan Vertu, kërëson, Romën bëva Manchester United, e shumë dukone së dhari Manchester në barëzoj, pas për vëshimin të shku dësë e shtajme pjesë në tëtë. Imi së shtajme pjesë dënë vërba mes Manchester United Romën, zërme një ka përfunduar pjesa parë, me golin rezuar nga ana e, përkimin e Romës, përkimin e Fonsegës, ka luna vëtash me antë gollit të Gjola Veretu, shëmërkimin e Manchester United, shkojnë sa keqë godet Cavani. Paolo Lopez. Tu që regohet? Čeko. I pasimi. I Veretus. Van Bissaka. Cavani. Lagon Pellegrini. Pasjame të kodë do t'i ndeshja në Old Trafford. Dhe për momentin Roma përshkon në finale dhe kjo do t'ishtë një vërtet një arritje e madhe. Sepse Roma nuk ka si kompeticion. Serina dhjetë nuk do t'a fitoj titull kampion. Por mund fitoj vetë Europa Ligën. E gjithë vëmendja Romës është vetëm këtu tek Europa Liga. Ka arrivë një fundore. Nuk kemi parë do një tentatë të rrezikshme. Shansën e ka Roma. Čeko. Vertu. Ka marrë Greenwood. Pogba. Mundësimi aftë mi Fred. E ka të me Fred. Fred goditja.
O pas gjuajtja! E Rashford, dhe ka ndalu Paul Lopez. Kolarovin, do të zëndësëm me Karsdorp, Rik Karsdorp, e tarë nga Holanda. Shov, ka ndalë Vertu, Kitarian, pasim të Čeko, dalë Fred, pasim mjafti mi tek Paul Pogba, Godet, Bruno Perez, mjafti mirë. Vertu, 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 vjen pasimi, Čeko, pasim të gotëm Kitarian, Kitarian, vjen pasimi, Čeko, dhe shtylla. Top është aty, Kitarian, Čeko, dhe 0-2 Roma. 0-2 Roma shënon, Edin, Čeko. 0-2. Fitore aty të Romës për Manchester United. Kush më të vendonte? Kitarian, pason dhe Čeko. Për arqë sa mund dhe Degea, por nuk e qënë topi në kudit e kënde. E dalë, me këmë në majtë, por nuk ka rinë dot të shpëtoj portën e ti. Manchesteri po pson, po merr një kthesë papritur, mund themi, po eliminon Roma. Rashford goditja, nuk e lejon Chris Smalling. Vertu, Vertu dhe Maguire, ka topin. Gjotë në Vertu, vjen pasim të komunësi mjaftë mirë, Gabon, Santon, Cavani. Odet Cavani, super gol, super gol. Edison Cavani në minutën e 66. Riamdeshje, super gol i Uruguayanit, i qytetari Paris Saint-Germainit, Edison Cavani. Fantastik Cavani. Ka shënuar një euro gol. Kujtojmë për Cavani. Ka firmosur vetëm një sezon me Manchester United, nuk e di ma mund të largohet nga Manchesteri, mund të shkojnë kampionati Argentinas tek Boca Juniors, ekipi i Carlos Tevezit. Ti mund të si për Romën ishte Pedro Rodriguez, Van Bissaka ndërhyrën, Rivinja ansor, Manchester United së parazon ka vërtet shumë shpresa, edhe pse dy gola janë vërtet vështirë për ekipin e Romës. Dhe koshëm shtyllë tjetër! Tjetër shtyll, Lindelof largoi. Rashford kanë një devim të lënd nga Čeko, por e ka Santon, Santon e ka topin. Mi pasim të gote Čeko, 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 Čeko dhe Van Bissa, Čeko dhe 1-3 Roma. 1-3 Roma. E pa besueshme. Edin Čeko shënon golin e tret. E pa besueshme, asnjë nuk e ndar Boshnjakun. I kalon gjithë. Edhe De Gea e befasoi. Me të vërtet, Roma ka një talent. Edin Džeko. Shëmë të kohë, reagime Manchester, Pogba, goditja jashtë. Jo sakt, për Pogba. Kujtoj mi që Roma është kualifikuar në... në gjysë finale, kualifikuar në grup me Young Boysin, kundër CSKA së Sofias dhe Klujit, eliminoi Bragën me rezultat përgjithshëm 5-2, jo 5-1 më falni, dhe gol krosim i lartë Lindelof ka larguar me ndihmën e Fred Facio. Pas një gol te Pedro Rodriguez për Sir Lindelof, tjetë gëtë dhe këndër Manchester United. Vjen një tjetër krosim i lartë zonë atje, Lindelof e ka larguar Cavani, sa i fortë ai top për Rashford. Vetë sa i fortë ai top. Manchester United në anën 16-ave eliminoi Shakhtar Donetsk po me një rezultat 5-1, ndërkohë që në çerk finale eliminoi Ajax me rezultat përgjithshëm 3-2. Ndërkohë nuk ia det Pedro Rodriguez ta kapte atë top, kishte një tjetër mundësi ekipi i Romës. E 10 minuta aloj, Manchester United të shënoj pa tjetër. Maguire. Të shënoj pa tjetër Manchester United. Shtetë mundësi, Pedro Rodriguez. Ka topë Spanjo e Pedro Rodriguez dhe Pogba, fantastik për Pogba. Me fis dhe pa të kohë do të zëndësëm i një tjetër rëtar. Lindelof. Dhe ka një falë, ka falë, se ku ditë dënimi.
Shëndëko. S'kem Fred. Vigo ditja dhe pret. Pau Lopez. Mjaft mirë. Të përkëtëm brapa. Lindelof. Gode Lindelof dhe ndalë. Pau Lopez. Bruno Fernandes do t'jetë vend të Memphis Depayt. Pogba, që t'jetë mund si Pogba, goditja! Nuk e lejon atë top Pau Lopez që shkoj në rjetë. Largon Santon. Dzeko. Topi tek Veretu, Veretu dhe Shove, ka në mjetë mirë, Anglezi. T'jetë mund si Santon, a kështë në fund mund t'jetë për Romën. Santon, Maguire dalë dhe Roma mund që një kërë të katërt. Nëse është e mundur, Rëzimirati Veretus i lartë të zonë të Pellegrini nuk ja del dot, sepse ndërhyn Lindelof dhe këtu përmëndon desha një me tre fiton Roma përba Manchester United, ku temi shkollat. Shënoj gol për ekipin e Romës, Gjorda Veretun në minutët 12, pastaj Edin Čeko është në gol e 2, Edison Cavani rapi deshjen dhe pastaj shënoj golin e 3 Edin Čeko. Dhe Manchester United deshë në ashtë vedut është në 3 gola, e vështirë, po je pa mundu. Kësh goli i parë shënoj nga Gjorda Veretun, do koj që goli Edin Čeko së erdi në minutën e 61, shkoni pasimin kvitarianit, Čeko, një notit shumë e fort, të shkoj David De Gea, duke që ky është goli në minutën 66 nga Edison Cavani, super gol, pak të Manchester United të rjam deshjen, duke që ky është goli i tret i shënuar nga Edin Čeko, një super goditje, duke befasuar kështu portierin David De Gea. Ekipi Manchester United desh në arqme do të përbalet në fundjavë, ka ditë, ka Premier Ligën, objektivi saj është titu i kampion, do të në shmim me Liverpoolin, duke që Roma do të luaj në transfer me Sampdoria. Kështë e përmëndim ishë ndeshjes, fanëndim ishë bashkë në kofshin, bëni subscribe dhe përqin këto video.